Vetëm diplomacia e shndërron gjakun e derdhur në luftë në bojë për të vullosur dhe nënshkruar marrëveshje të mëdha historike. Shpallja e pavarësisë së territoreve shqiptare nga Perandoria Osmane në Kuvendin Kombëtar të Vlorës më 28 nëntor 1912 ishte ngjarja më e rëndësishme e historisë së Shqipërisë. Kuvendi Kombëtar i Vlorës miratoi krijimin e qeverisë së përkohshme, ku postin e ministrit të jashtëm e mori përsipër vet kryeministri Ismail Qemali. Veprimtaria diplomatike e qeverisë së përkohshme konsistonte në përpjekjet pranë fuqive të mëdha, pranë shteteve të Ballkanit dhe tek porta e lartë, për të kërkuar të drejtën e njohjes ndërkombëtare të shkëputjes së plotë të Shqipërisë nga Perandoria Osmane, të njohjes së shtetit të ri shqiptar të pavarur dhe të qeverisë së parë kombëtare. Konferenca e ambasadorëve në Londër, me vendimin e 29 korrikut 1913, për shkak të përplasjes së interesave të fuqive të mëdha në rajon, arriti në një formulë kompromisi, e cila linte jashtë kufive politik të shtetit të pavarur shqiptar, një pjesë të madhe të territoreve shqiptare. Në zbatim të vendimit të konferencës së Londrës, Wilhelm Wied, në cilësinë e princit të Shqipërisë, të emëruar nga fuqitë e mëdha, pas mbërritjes së tij në Durrës në mars 2014, formoi një qeveri të re. Kryeministri i kësaj qeverie, njëkohësisht dhe ministri i jashtëm, Turhan Pashpërmeti, sikurse Ismail Qemali, vinte gjithashtu nga një karrierë diplomatike në Perandorinë Osmane. Me këtë qeveri, shënohet edhe fillimi i shërbimit të jashtëm të zyrtarizuar të shtetit shqiptar. U dërguan përfaqësuesit e parë diplomatik në Vjenë e Rom. Lufta e parë botërore e ktheu Shqipërinë në shesh betejësh midis palëve kundërshtare, të cilat cënuan asnjësinë e saj. Shqiptarët kudo ndodheshin, mbështetën platformën dhe qëndrimin e delegacionit shqiptar për rinjohjen e pavarësisë së Shqipërisë dhe paprekshmërinë e saj territoriale, duke korrigjuar gabimet e së shkuarës. Nga konferenca e paqes më 1919 në Paris, Shqipëria doli pa një zgjidhje finale për çështjen e statusit të saj dhe kufive toksor, por ama shpëtoi nga orekset copëzuese të trungut të saj, fal edhe mbështetjes së madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Krijimi i lidhjes së kombeve si pjesë e zgjidhjeve të konferencës së paqes në Paris më 1919 ngjalli shpresa të mëdha për më shumë drejtësi në marrëdhëniet ndërkombëtare. Suksesi i parë i diplomacisë shqiptare ishte pikërisht pranimi më 17 dhjetor 1920 si antare me të drejta të plota në lidhjen e kombeve, e cila për një vend të vogël si Shqipëria përfaqësonte tryezën e vetme ndërkombëtare, ku mund të dëgjohej zëri i saj i barabartë me të tjerët në mbrojtje të interesave kombëtare. Pas përfundimit të luftës së dytë botërore, në kushtet e vendosjes së një rendi të ri botëror, pranimi i Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara ishte një ndër objektivat e rëndësishme të politikës së jashtme të shtetit shqiptar. Megjithse qeveria shqiptare e kohës kërkoi që nga marsi 1945, pranë fuqive të mëdha, që Shqipëria të konsiderohej si antare themeluese e OKB-s, antarësimi i Shqipërisë u refuzua për një kohë të gjatë. Pas disa përpjekjeve diplomatike, në vitin 1954, Ministri i jashtëm i Shqipërisë, në kërkesën drejtuar Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, në emër të qeverisë shqiptare, shprehu vendosmërinë e saj për të pranuar pas një rezervë të gjitha detyrimet që rridhnin nga Karta e OKB-s dhe gatishmërinë për t'i plotësuar ato. Pas pranimit të kërkesës së Shqipërisë, në mbledhjen plenare më 14 dhjetor 1955, qeveria shqiptare u njoftua zyrtarisht më 15 dhjetor për vendimin. Në 100 vjetorin e pranimit të Shqipërisë në lidhjen e kombeve, diplomacia shumëpalçe shqiptare ka në jetëshkrimin e saj një histori të gjatë arritjesh në mbrojtje të interesave të vendit, të kombit, duke konsoliduar Shqipërinë si një faktor stabiliteti në rajon e më gjerë.